Ja ku jemi sërish të bashkë, në këtë moment do t'i lëm radhën në një tjetër interviste, mirëpo që do realizojmë ndryshe nga këto që patë rastin deri tash nëpërmjet Skype-it, ne do të kontaktojmë, do të shkojmë deri në Gjermani për të biseduar me Eduard Gashin. Eduard, përshëndetje nga Prishtina. Përshëndetje nga Regensburgu, nga Gjermania. Eduard, është kënaqësi që të kam nëpërmjet Skype-it, ke qenë dhe mysafir në këtë studio, ku kemi zhvilluar një intervistë. Po, ju faleminderit për ftesën. Juaj dhe kam kënaqësinë të jem në linjë drejt për drejt me juve sot. Kënaqësia është ime, Eduard. Do të zhvillojmë një intervistë në lidhje me një me temën të cilën faktikisht besoj që edhe ju shqiptarë që jetoni jashtë trojeve tona, e dini që sot mbahen zgjedhjet parlamentare në Republikën e Kosovës. Po, i kemi përcjell fushatën parazgjedhore me kujdes dhe kështu si komunitet shqiptar kemi biseduar mbi të ardhme në vendit tonë cilën shumë e kemë në zemër dhe fatkeqësisht nuk ka pas aq mundësi të mira dhe të thjeshta për të votuar dhe ne si mërgat për zgjedhjet e parlamentare të Kosovës kësaj here. Si e keni vlerësuar ju deri tash fushatën zgjedhore dhe njëherit këtë proces zgjedhor që vetë këtë se ka filluar, u bën 4 orë e pak që ka filluar? Po, për se i përket fushatës parazgjedhore, që kam shumë me përcjell këtë ditë, mund të them se më ka duk mirë i qetë, ka pas tani pak sipas përshtypjes time shumë premtime, si më thon pak si të thata se nuk ka pas edhe një program për ta shpjeguar se si dojnë të arrijnë këto gjëra që ti premtojnë, po thjesht vetëm kanë ofruar si dhurata, cila do të ja bin poplit dhe problemi është se popli është lodhë me premtime të kota, me premtime të thata dhe dojnë tani me një plan program të kjartë si do arrijet. Po, Eduard. Eduard, ju personalisht a keni votu, a keni pas rastin për me votu? Fakt, këtësisht nuk kam pas mundësin për të votu. Po, komuniteti shqiptar nga ty që njini dhe jetoni ju, a kanë votu disa prej tyre, a kanë pas rastin dhe mundësin? Jo, këtë kemi diskutuar shpesh me shqiptarë që jetojnë këtonë, sidomos këtonë qytetin tim, se jemi kanë si të anashkallum për përshkak votimit. Proceset janë kanë shumë të komplikume, apo nuk janë kanë të kjarta, nuk kemi pas vend ku mu drejtu, mu informu si shkojnë këtë gjana. Ma dje me disa meq kam biseduar dhe me kanë thonë gjitha të procedurat cilët janë kërkuar dhe i kanë kry, pra dërgesën e formulareve dhe në fund e kanë marrë përgjigje negative se nuk lejohet për të votu. Është shumë problem. Unë e di nga vene tjera, nga shtete tjera, se po që ka zgjedhje qendrore parlamentare në atë vend, konzulatat apo ambasadat e atyre shteteve janë të hapura si vend votime për qytetarët që jetojnë jashtë shtetit. Kjo fatkeqësisht nuk ka ndodhur për neve shqiptarët nga Kosova. Mirë po, sipas jush, se janë këto zgjedhje të rëndësishme për shtetin e Kosovës? Këto zgjedhje dhe çdo zgjedhje se mahet për një vend janë të rëndësishme, sepse sovrani i vërtet, popli, ftohet për të dhënë votën e vetë, për të zgjedhur udhëtësinë e vetë në vitet e ardhshme. Këto zgjedhje janë edhe më të rëndësishme se tani, edhe pas shtyrjes nga Beogradi, sërbët e Kosovës nuk e bojkojtojnë këto zgjedhje qendrore. Këto zgjedhje janë edhe si një mënyrë, një provim për të tregu Evropës se ne jemi në gjendje për të bërë pjesë e familjes bashkimit evropian, sepse po që janë këto zgjedhje vërtet lira demokratike dhe pa probleme serioze shkaktuar nga ana partive politike apo simpatizantëve të partive politike, atër ne tregojmë se kemi pjekuri demokratike dhe jemi në gjendje për të bërë pjesë e bashkimit evropian. A janë këto një test i një shteti demokrat, këto zgjedhje të cilat pra vetë se pombahen sot? Po, gjithsesi. Këto janë një test për shtetin tonë edhe një ftesë për të tregu popullit jonë se janë demokrat, shteti është demokrat, procedura, gjitha hecin pa majt krah ka një parti, nuk ka mërën institucionë partijakizm, zë më thanë, dhe kjo është një test shumë i mirë dhe Kosova mund të të dëshmoj vetën si shumë të fort. Shpresoj se mos të t'i bajnë gabimet që i kanë bënë në zgjedhjet e maherëshme,
ta shpallin veten fitus pa pas asnjë bazë apo pa pas as rezultate preliminare. Unë të falenderoj shumë, Eduard, për të gjitha këto informacione që na sollet dhe mundësin që na dhe për të bërë pjesë në këtë maraton televizive që ka televizionin jonë drejt për drejti prej orës 7:00 deri në orët e vonat të pasmesnatë. Pra, unë të falenderoj edhe njëherë shumë dhe të uroj një ditë të këndshme. Ju faleminderit juve dhe ju dëshiroj gjatë të mirë dhe kisha pas edhe një porosi për popullin ton të Kosovës të dalin sa më shumë në zgjedhje, të votojnë të ardhmen e tyre, të votojnë atë më të mirin në sytë të tyre, të cilin e dojnë për të udhëheqë vendin, sepse zgjedhjet kanë atëherë kuptim kur dal një shumicë e madhe e popullit, jo 43% sikur herë në fundit, por mbi 50%, ajo atëherë është vërtet knefsi, edhe e dim se pse kemi punuar gjatë tërë kohës për ta bënë një shtet, se kjo është baza e shtetit, kur e ke lirinë për me dalë me votu udhëheqësinë tamë. Pa tjetër që po, Eduard, unë të falenderoj shumë vërtet për të gjitha këto informacione, njëherit për të me opinion tuajnë dhe mundësin që në dhatë për të bërë pjesë e këti emisione. Shumë falenderi dhe shumë suksese!